Qytetarët durrësak janë të rrezikuar çdo ditë nga aksidentet, pamjet që po ndiqni i përkasin rrugës tek stacioni i trenit, në të cilën është lënë një hapësirë për të kaluar këmbësorët. Dikur në këtë rrugë ishte i vendosur një mbikalim, i cili ndihmonte këmbësorët të shmangeshin kalimit mespërmes makinave dhe shpejtësisë me të cilën ato qarkullojnë. Por sot ai mbikalim nuk ekziston dhe semaforët që gjenden në të dy anët e rrugës nuk e kryejnë funksionin siç duhet. Vetë qytetarët shprehen. Ktu ka qenë ajo. Ktu ka qenë, hoqën tani këto janë problemet e bashkisë, po që duhet nuk ka nuk duhet vënë diskutim. Duhet të jetë. Duhet të jetë. Ka edhe njerëz pa përgjegjësim. Pa vetë dije, futët, makina e pret, ne fëmijë, ne jo. Se vetë nuk bën asnjë, vetë mira bën, shies po bën. Është më mirë edhe shmanga rrezikut. Është më mirë me e bën. Vetëm me kalu dhe karrocët. Ta bën që të kalu dhe karrocët. Edhe unë ashtu menoj, një kalim është shumë i mirë, sepse ka ndodhë shpesh aksidente. Bile një gocë aty para kryerit afër lagjës tonë, ashtu se nuk e respektojnë normat makinat edhe kështu që të marrin përpara ka lloj njerëzish. Por edhe semafori për këmbësorë unë shoh që nizet shumë shpejt, hapet shumë shpejt, ndryshe nga automjetet. Domthonjë nuk e arrini dot kaloni në kursin tjetër të rrugës. Është vërtet, kjo është vërtet, nuk arrin dot. Duhet i çik më tepër sekonda, se shumë pak. Për rreth 12 vjet, mbikalimi te stacioni e kurudhori udhëtarve, i ndërtuar mbi rrugën hyrëse të qytetit bregdetar, u shndërrua si një nga ikonat urbanistike të Durrësit.